Vazhdojmë programin e organizuar në këtë manifestim për nder të ditës së qlirimit të drenasit. Në vazhdim, do të vinë të rriturit nga ansambli Shot Galica Drenas me vallën e tyre Suita. Trokitje nga ju dhe ja kampionet tani më i kemi në Drenas bashkë me kulpën dhe fitorën që na e solën sot. I prisim me shumë duar trokitje gjersa në vinë në skenë. Urime, shumë urime.
zotri në gjatë demaku, i cili do tjetë son të me ne për hirë të ditës të qlirimit natyrisht për t'ja uruar fitoren edhe klubit futbolistik Feronikeli, i cili gjithmonë në mban krenar. Fitore ka sjell një ekip i mirë, një ekip i përgatitur, një ekip i cili din sjell vetëm kupa në drenas, dhe ja i kemi kampionët këtu, do i ftoj Gani se i diun kryetrajnerin, pastaj ndims trajnerat, Ramezo, Dervishin, Ardina Sani, ekipin mjekësor, Besim Bytyqi, Elmiri Mani, dhe i ftoj lojtarët ata të cilët natyrisht e kanë marrë dhe kupan si ekipi përbashkët. E ftoj në skin Granit Kolçin, Lundzim Doçakun, Fidan Gurbeshin, Haji Shalën, Bujar Shabanin, Behar Maricin, Gjemaj El Shalën, Gjevdet Shabanin, për parim një Voreka, Vendurim Hoti, Lërsim Istoku, Gurim Qorri, Medlin Demaku, Astrit Thaci, Argent Bardhi, Qëndrim Krasnici, Egzor Bashi, Isa Emin Aziri, Elhami Berisha, Diamant Kadrioli, Irmal Kashi, Valmir Zarici, Elis Sahiti, Pajazit Recepi, dhe kapitenin Lapidar Ladrovci. Përshëndes gjithë këtu, fillimisht ju uroj ditën e shpirimit, urime dhe gëzuar. E gëzoheni gjithmonë me familjen e juaj as bashku në jetën tuaj për ditëshme. Gjithashtu dua që edhe në emër tuaj t'i përgëzoj dhe t'i uroj ekipin kampion që për herë të parë do të në Kosovë e fitohet jetën vetë kampion i Kosovës, po dhe digital kupën, për çka i përgjoj
prej kryesis gjithë trajnerve, veçanërisht lojtarë që kanë dhënë kontribut të jashtëzakonshëm në të gjithë kampionatin. Urime të gjithëve, suksese, përshëndetje.